kur fillon të ndizet fitili, ai nuk ndalet. Të na u shëndet fitili prej rilindjes dhe kombëtar, ai nuk u shëndal. Ka pas mënyra edhe ma për fiti për ta fikur, mirë po kërkush nuk kam bërni për ta fikur. Kur erë dhe vitet në dheta, që pëm pytni të ashtë konkret, të gjithë njerëzit që keshëm i pa, të ata ishëm brenda atë levizin kontarë. Ata ishën gjenit e vdesin ku do qoftë për qeshët në la kontarë. Pse vjen ajo? Si vjen ajo? Sublimim, unë kërë flasim këshu, ishe idejët e Ibrahim Rugovës, ishe në sublimim. Mirë po, ajo që levizjet, momenti ka qeni tilë që njerëzit nuk kanë pa rrugdalje tjetër. Faktikisht, fatin e fatkeci, popullë e përdorë këta fatin e fatkeci, fatkeci që në banive atë pa drejt shumë nëllë, por fati, ajo në banë që të mobilizohëm akoma ma shumë. Dhe atërë ka pat një mobilizim shumë të madhë, ju këni qenë për atë, edhe generata ju e ka për ju, atërë kemë pat një mobilizim shumë të madhë dhe ma se për herë kur kemë qenë punë për para, dhe më thonë, kur ju këni qenë studentë ma herët, atërë ne kemë pat në kështë ndërprerje, mos pa spiron kush. Nuk kemë gëdu të shprejmë atë ndaj shogua dhe, mos pa më spiron kush. Kur bo në dheqëri, ma nuk ishte kush mos pa më spiron. 99% ishin patriota. Ma u haqë ajo friga, mos pa më spiron. Deri në atë ko, ishte friga, mos pa më spiron. Ishim klasë, do të me rrujtë ati, jo këti, në letin, u thyja jo, për një herë dhe